Kam. Me po tyve që të në TikTok s'm kishe po, po isha konë me dashnijën. Po, rregull, unë të vetë thash, a ki me dhonë dashni, a di me Jo. desh dikonën, pa interes. Kam, kam. Njerëz i pari ke për të. E lypi dikon kush më jep një kafe sot, edhe më ka për shofe. Pa i gorë, po të. Që jo dikush që unë e verit, që ki vakt, unë po dalë qytet, ju bëj thirrje të tonëve, gra, burra, kush keni mundësi me dalë, më shetit, me mu, me dhonë një kafe. Kush jetë se janë që jenë? Zemra vesh me konë qytet, pasha Allahin, Allah, për bebi. Sot kënash njën këta njerëzi. Njerëzi që punojnë, që gjallnojnë. Shikon edhe vetë. Ah, jetë, o jetë. O plakëm këtë në verë. Të t'i dhona fund në verë të memët Allahit. Kjo është e vërteta që po them. Se shpejti nuk do të gjini më këto. Do të kapëm një jetë të re me emër të Allahit të bashkë Allah emën. Kjo është e vërteta. E i me pi një kafe që ti në të gjysh atje. Në snoti. Po shë familje po. Po i mas poshtë që ti me pi një kafe. O shumë emër i mirë. Shikon edhe vetë, po shumë mirë. Që i gjen kafe me keks. A, pejtë si ndoka, pejtë. I morë që të një vend, veç milionera të rrinë, pasha dhe në shpisë. Me i mashtru njerëz që dhe unë jam milioner. Kjo është e vërteta që dhe pasha këtë familje. E veç milionera dhe janë njerëz të qetë, janë njerëz të mirë. Nuk janë njerëz hiliuli, nuk janë njerëz TikTokët. Shikë, Edhe di që mas mirë, që këtu këshiri kush po ka përcen. Kush po ka përcen, i shoh këtë njerëz. Një keks të bukur, me zemër. Kujna do një fort zemër kjo e së aty, se të një. S'po më donë kërkush, s'po më merë kërkush, s'po më bënë sop kërkush i e mirë ndosë në ditë. Bismillah. Eksprese me keks. Ju thash që ku marrë këtu, ku rrinë milionerët, pasha këtë familjen, he. Dhe shë këtë qytetin e shë. Ama këtu rrinë veç ata bosat. Unë e s'jam ai, një për tyne, po, kur po rrinë vend tyne, po më do që edhe një milioner, s'di e tish. Pa i gorë këtë më, çfarë jetë ko. Çfarë jetë është. I shoh njerëzit që po ecin, dikush i lodh, dikush i mërzitshëm, dikush në qef, dikush kështu, asnjë një s'e njëjtë. E për ata, do të bëhet mirë me emër Zotit.